Greva e gjyqtarve dhe zvaritja e zgjedhjes së kryeprokurorit të shtetit kanë nxitur debat të nxehtë në kuvend. Opozita a thot se çështja e kryeprokurorit të shtetit po zvaritet qëllimisht në mënyrë që vendi t'i ruhet ndonjë personi të caktuar. Deputetët sot zgjodhen edhe Bekim Sejdiun për gjyqtar të gjykatës kushtetuese, ndërsa zgjedhja avokatit të popullit u shty për nesër. Greva e gjyqtarve në gjykatat e Kosovës dhe çështja e zgjedhjes së kryeprokurorit të shtetit ngjalli debat në seancën e kuvendit. Deputeti Ramosh Haradinaj tha se zgjedhja e kryeprokurorit të shtetit po zvarritet me qëllim që t'i ruhet vendi personave të caktuar. Kjo shëgitje po shkon edhe me hallkat e veta, të vëhën kyçet gjykata kushtetuese. Pa ka shumë na po edhim që kyçet gjykata kushtetuese, kur ka interes një temë me pezhullu për një kohë, mi arrujt vendin nështë nëj minisi nëj herë, ose ku vje kohë e rokades, ku shkon kryetari gjykatës, e kem kuptu pra këtë lojë, nuk është në regullë. Mendojmë që është gabim një qashe e këtijim. Sot që nga ministri i deqistu, nuk ka lirje, kur kusë ka me vetë pa puna saj, edhe nështë e so ministri nëj herë, nuk është mirë insionet e lartë atë shtetit, me imbajt pengë me pritë për fatin e një individi, si ku se në fakt është dujmdo tash. Për të lashet në sistemin e drejtësis u deklarua dhe deputeti PDK-s Zenon Pajaziti. Besoj që edhe ministri duhet të spjegoj më mirë se qëfar është puna, unë e di se në të njëtë mënyrë janë paguar ose janë kompenzuar edhe prokurorët, nuk di pse tash ajo shtesë ju ka hequr vetëm gjykatë. Deputetja e nismës Valdete Bajrami ngriti shqetësimet e saj për gjendjen e krijuar në këshillin prokurorial. Pse nuk keni kërkuar hetim për deklarimin e prokurorëve se bandat kriminale kanë ndikim në këshillin prokurorial, ju si ministri i drejtësisë dhe si antari këshillit prokurorial që jeni. Me sa kemi parë edhe në media, ju jo vetëm që nuk keni bërë asnjë hap për të kërkuar zbardhjen e pohimeve nga vetë prokurorët, antarët e këti këshilli prokurorial, po ju përkundraze keni luajtur rolin e pajtimit dhe heshtjes së këtyre akuzave brenda antarëve të këshillit prokurorial. Ndërsa deputeti i vetëvendosjes Faton Topalli e cilësoj si skandaloze, mosbatimin e vendimit për kompenzimin e punëtorve të fabrikës së tubave në Ferizaj. Si pas ka drejt një kryeministër të kundërvihet kuvendit që 3 herë ka votu për ekzekutimin e këti vendimi. Si pas ka të drejt një kryeministër të mos ekzekutoj vendimin e gjykatës kushtetuese. Si pas ka të drejt një kryeministër të vendos vetë se cilat vendime gjyqësore do t'i ekzekutoj dhe cilat jo. Kjo është skandal, zonja dhe zotri, kjo është shembulli më tipik i kapjes së shtetit nga ana e politikës. Deputeti i vetëvendosjes Ismail Kurteshi kërkoj që të krijohet asociacioni komunave shqiptare në Serbi. 3 komunat e Luginës së Preshevës do të themelojnë asociacionin e komunave dhe për këte do të kenë edhe për krahin tonë. Në kohën e pyetjeve parlamentare, deputetet drejtua një sërpyetjesh kabinetit qeveritar. Po mi është edhe komisioni të ketë me shkrim të gjitha ato ndryshimet që i ka bërë që të jemi të sinqert para media dhe para publikut që pse kanë dhënë dorëheqje ose pse kanë bërë ndryshimet në agjencionin e inteligjencës. Zoti ministër, me 22 shkurt në rrugën nacionale në komunën e Shtërpcës, persona të nacionalitetit sërb me arsyetimin se po bëjnë fest nacionale, kanë dalë për disa orë në këtaks rrugor edhe të maskum, kanë kërkuar holla udhëtarëve nëpër vetura dhe autobusa. Për më hap rrugën, ata jo vetëm se kanë pengu qarkullimin e lirë shumë qytetarve, për të maskum kanë shkaktu panik nga qytetarve që u thëshin për në qendra turistike të Prevallës e Brezovicës. Deputetet me 64 vota zgjodhën Bekim Sejdiun për gjyqtar të gjykatës kushtetuese. Dekretimi mbetet presidentes Jajaga. Ndonë se ishte para parë për sot zgjedhja avokatit të popullit, deputetet e shtynë për nesër. Greva e gjyqtarve të gjykatave themelore ka hyrë në ditën e 18 e si duket do të vazhdoj edhe ditëve të ardhshme. Zene Leku, përfaqësuesi i gjyqtarve, ka thënë se edhe pas 18 ditësh nuk ka asnjë përgjigje nga askush nga institucionet përveç që këshilli gjyqësor ka përkrahur grevën. Leku bën të ditur se greva do të vazhdoj dhe se gjyqtarët janë të vendosur për këtë deri në realizimin e kërkesës që është shtesa prej 200 eurosh në emër të rrezikshmërisë. Sipas Lekut, që nga fillimi i grevës e deri dje vetëm në
gjukata themelore kanë humbur 5904 seanca gjyqësore, ndërsa seancat që kanë dështuar në kundërvajtje llogaritë të jenë mbi 3000 të tilla. Ndryshe nga gjykatat, Prokuroria Speciale e Republikës së Kosovës thot se që nga viti 2011 përveç pagës bazë, si që parashiet me ligjin për prokurorin e shtetit, me vendim të veçantë të qeverisë është kompenzuar me shtesa për rrezikshmëri dhe financim, stimulim financiar, krye prokurori me 900 euro, prokurorët me 800 euro, stafi mbështetës me 130 përkatësisht 100 euro. Qeveria e Kosovës vendimin e partë të veçantë për stimulim për prokurorin speciale ka marrë në vitin 2011, duke vazhduar kështu për çdo vit deri në vitin 2014. Përmes një reagimi dërguar medjave, Prokuroria Speciale e Kosovës thotë se më datën 14 janar dhe 19 shkurt, ushtruesja e detyrës së kryeprokurorës së prokurorisë speciale përmes ushtruesit të detyrës së kryeprokurorit të shtetit ka kërkuar nga Qeveria e Kosovës nxjerrjen e vendimit të ri për vazhdimin e kësaj shtese edhe për vitin 2015 dhe se një vendim i tillë nuk është marrë nga Qeveria. Në reagimin e prokurorisë thuhet se Këshilli Prokurorial i Kosovës dhe zyra e kryeprokurorit të shtetit nuk janë kompetent për nxjerrjen e vendimit për lejimin ose ndalimin e pagave apo kompenzime shtesë në rast të mjetet e tilla nuk janë të alokuara në buxhetin e organizatës buxhetore për vitin përkatës. Një ligj që do t'ju hy në punë gjykatave dhe prokurorive është ai për ndalimin e bashkimit të konfliktit në konfliktet armatosura jashtë territorit të vendit. Për miratimin dhe dekretimin e këtij ligji, ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka uruar presidentin Jajaga dhe kuvendin e Kosovës. Sipas një komunikate të ambasadës amerikane, ky ligj përbën një mjet rëndësishëm në strategjinë më të gjerë të luftimit të ekstremizmit të dhunshëm. Shtetet e Bashkuara e çmojnë partneritetin me Kosovën në luftën globale kundër ekstremizmit të dhunshëm dhe do të vazhdojnë të punojnë me Kosovën për promovimin e bashkëpunimit të gjerë qeveritar dhe të një strategjie ndër agjencish për të luftuar atë, thot ambasada amerikane. Gratë në sektorin e sigurisë ishte temë diskutimi në ditën e 4 të javës së gruas. Me këtë rast u tha se përfshirja e grave në institucionet e sigurisë nuk është e kënaqshme. Përfaqësimi i grave në FSK është 8.1%, ndërsa në policinë e Kosovës 11.1%. Përfaqësimi grave në forcën e sigurisë së Kosovës është 8.1%, ndërsa në policinë e Kosovës është 11.1%. Ky përfaqësim nuk është i mjaftueshëm, andaj që të arrijmë synimin ton, duhet të punojmë të gjitha së bashku, tha deputetja kuvendit të Kosovës dhe antarja e Komisionit për punë të brendshme dhe siguri Ganimete Musliu. Grand Kosovë u dëshmuan që janë të denja të luftojnë barabar me burrat në front dhe istikamet e hapura. Gjithashtu dëshmuan që janë menaxhere shumë të mira të familjeve dhe strategë të denja për të tejkaluar krizat dhe vujtjet e mëdha të popullit tonë. Prandaj nëse gruaja kosovare në kushte lufte ditit të jetë kaq e organizuar, kaq e aftë, si mos jetë në kohë paqe. Drejtoresha e policisë për rajonin e Gjilanit Elmina Mahmuti tha se angazhimi i saj në këtë fushë nuk ka qenë i lehtë. Nëse jena organizuar, nëse e ndihmojmë në një tjetërës, na mund me arrit suksesin. A kina kapacitet po? Femrat e tonat janë sot shkolluara, femrat e tonat janë sot qitanshëm, nuk është vetëm për një alami, për shumë e din, janë brigaditur, janë hapura për çdo ndryshim, e prandaj na kërkojmi vetëm ato shka meritojmë. Na nuk po dohemi me morë pozitat pa meritë. Edhe Flora Macula, shefe zyres e UN Women për Kosovë, mendon se gratë kanë qasje të kufizuar në proceset vendimmarrëse. Kvota duhet. Pa tjetër, bile, në çdo program e kisha fut kvotën. Kur flasim për siguri, duhet qasje multidimensionale. Duhet parashien, dhe me thanë, gjitha qoftë edhe një udhtim, dhe me thanë, nga fshatin qytetë. Duhet futet në politikat e sigurisë, e lema, mos flasim për kërcënime tjera. Kosova ka pak vjet që është bërë shtet, por ka arritur shumë, tha jam bratu ambasadori Norvegjisë për Kosovë. Kosova ka treguar sukses të jashtëzakonshëm në sektorin e sigurisë dhe ka shërbimin më të mirë në rajon.
është rëndësishme të punohet për gratë dhe pozitat e tyre vendimarse. Andaj nuk ka arsye që gratë mos përfshihen në sektorin e sigurisë. Nesër, në ditën e fundit të javës së gruas, do të diskutohet për rehabilitimin e të mbijetuarave të dhunës seksuale gjatë luftës. Pas së diskutimit do të përmbyllet java gruas me certifikimin e pjesëmarrëseve. Një grua ndërkaq që është në krye të diplomacisë evropiane ishte sot në Kosovë. Gjatë vizitës në Prishtinë, shefja për politikë të jashtme dhe siguri e BE-s Federica Mogherini inkurajoi Kosovën dhe Serbinë që të vazhdojnë dialogun si mënyrë vetme për rrugën e integrimit në BE. Ajo tha se ky vit është vendimtar për Kosovën në përmbushjen e kritereve integruese në Bashkimin Evropian, ndërsa për Serbinë nuk deshi të komentojë nëse për antarësim në këtë union do ta ketë kusht njohjen e Kosovës. Mogherini pati edhe një porosi për deputetët, tha se duhet ta votojnë krijimin e gjykatës speciale. Përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian për punë të jashtme dhe siguri, Federica Mogherini, pas takimit me kryeministrin Isa Mustafa, tha se kjo vizitë tregon qartë ritmin e Bashkimit Evropian për të mbështetur institucionet e Kosovës për të integruar në Bashkimin Evropian. Mogherini përmendi edhe për kushtimin që ka BE-a ndaj Kosovës, sidomos në rrafshin ekonomik dhe sundimit të ligjit. Ajo tha se në një të ardhme të afër do të bëhet edhe liberalizimi i vizave. This year will be an important one. Ky vit do të jetë i rëndësishëm për Kosovën dhe Bashkimi Evropian është i gatshëm që gjatë verës të bëjë nënshkrimin e stabilizim asocimit, i cili do të mundësoj në përmirësimin e tregtisë dhe dialogut politik. Ndërsa sa i përket procesit të liberalizimit të vizave, mund të them se ky është kilometri i fundit për procesin e liberalizimit të vizave. BE-a është duke e pritur raportin teknik të qeverisë së Kosovës sa i përket plotësimit të kushteve për këtë proces. Dhe nëse i dorëzohet para verës zyrtarëve të BE-s, atëherë komisioni do të vlerësoj punën e arritur. Duke parë që liberalizimi i vizave është shumë i rëndësishëm për Kosovën, ne kemi vullnet që ta përkrajmë këtë proces që të bëhet sa më shpejt realitet. Përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian Mogherini foli edhe për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Ajo tha se me anë të dialogut të dy shtetet kanë arritur progres të madh në normalizimin e marrëdhënieve në të mirë të qytetarëve të të dyja vendeve. Dialogun e shoh si proces shumë pozitiv dhe ky proces po sjell përfitime për të gjithë njerëzit e Kosovës. Mbetet të dyja palëve në dialog të përkushtohen në zbatimin e marrëveshjeve të arritura deri më tani. Vetë fakti se kryeministrat kanë kontaktuar direkt pa ndërmjetësimin e BE-s është një rezultat i madh. Këndvështrimi im është se Bashkimi Evropian nuk është i nevojshëm të ndërmjetësojë në këtë dialog. Duke folur për formimin e gjykatës speciale, përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian Mogherini inkurajoi institucionet e vendit që ta votojnë formimin e saj. Llogaris se Parlamenti i Kosovës mund të ketë 2/3 e votave, së pari për shkak se kjo është një linjë me zotime të vitit të kaluar dhe mendoj se do të jetë mënyrë e mirë për të ecur përpara. Kështu që nuk do të spekulojmë. Unë më mirë do të kisha punuar që kjo të ndodhte. Ndërsa kryeministri i vendit Isa Mustafa pas takimit me përfaqësuesen e lartë të Bashkimit Evropian Mogherini, tha se i ka shpalosur orientimin e qartë euroatlantik që ka Kosova. Ai tha se institucionet e vendit do të punojnë me përkushtim për plotësimin e kushteve të dala nga BE-a për liberalizimin e vizave. Orientimi euroatlantik i qeverisë së Republikës së Kosovës thash se përfaqëson vullnetin e shumicës dërmuese të qytetarëve të Republikës së Kosovës. Kjo orientim ka të bëjë me antarësimin e Kosovës në misionet më të rëndësishme evropiane dhe lidhet ngushte ekonomike që duhet i ketë Kosova me BE-n, dhe se këto procese do të ndihmojnë që të kapërcejmë vështërsitë e tanishme. Kosova është një vend i cili ka pësuar mjaft shumë nga lufta, bartë pasojat e luftës, edhe shkatrimet ekonomike, edhe njerëz që janë humbur, edhe të pagjeturit, edhe të pakthyrit. Mirë po, dhe përkundër kësaj, ne kemi treguar vullnet që përmes dialogut dhe të ndërtimit të besimit të zgjidhim problemet me fqinjë, sidomos me Serbinë. Kryeministri i vendit Isa Mustafa tha se Kosova është e gatshme për themelimin e dhomave të veçanta të gjykatës speciale. Dhe dëshmon se nuk ka frikë të ballafaqohet me të kaluarën, sepse gjithë ne jemi të përkushtuar për ndërtimin e shtetit së drejtës dhe të pushtetit ligjit,
Nuk konsiderojmë se kjo gjykatë është që të gjykoj luftën tonë qlimtarë, një luftë drejtë, por pashtu do të gjykohet se cili individ që mund të këtë bërë, ose është i dyshuar se do të këtë bërë ndonjë krim. Përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian për punët e jashtme dhe siguri Federica Mogherini gjatë ditës u takua dhe me presidenten e vendit Atifete Yahjaga. Në këtë takim, presidentja e vendit është zotuar se institucionet e vendit do të jenë të angazhuara në përmbushjen e të gjitha kritereve të mbetura për liberalizimin e vizave. Gjatë vizitës së saj në Kosovë, përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian për punët e jashtme dhe siguri Federica Mogherini u takua dhe me përfaqësuesit e opozitës dhe përfaqësuesit serb, ndërsa në mbrëmje pritet të takohet edhe me zëvendës kryeministrin Hashim Thaçi. Një subjekt opozitar politik po ja zë qeverisë për të madhe pse po flet vetëm për gjyqësorë, ndërsa nuk po e padit Serbin për gjenocid, duke ju referuar në këtë rast viktimave të dhunës seksuale gjatë luftës. Lëvizjave të vendosje pra ka fajsuar institucionet e Kosovës, të cilave sipas këtij subjekti deri më tani nuk u ka shkuar ndërmend të mbledhin dëshmi dhe të ngrenë akuza për gjenocid lidhur me dhunimin e femrave gjatë luftës. Vetëvendosje thot se dhunimi i 20.400 grave kosovare nga forcat serbe nuk janë thjesht statistika, por gjenocid. Megjithatë, kjo lëvizje vlerëson se pas më shumë se një dekadë trajtimi i dhunës seksuale si krimi luftës më në fund ka gjetur mbështetje institucionale, pasi që me legjë si kategori e veçante viktimave njihet edhe statusi i tyre si persona të dhunuar. Por vetëvendosja thekson se janë bërë një vit që kur ligji për këtë kategori ka hyrë në fuqi, ndërsa ende nuk zbatohet si pasojë e neglizhencës dhe vonesave nga ana e institucioneve të Kosovës. Komiteti për mbrojtje i lëvizjes vetëvendosje do të vazhdoj të jeti angazhuar që drejtësia të vihet në vend për këtë kategori dhe që përdunuesit të vihen para drejtësis, thuhet në një komunikat të vetëvendosjes. Viktimat e luftës i ka përkujtuar sot Krusha e Madhe. Qindra e qytetarë të kësaj ane janë mbledhur për të përkujtuar 223 të vrarë dhe të masakruar nga forcat serbe në luftën e fundit. Banorët e Krushës së Madhe vazhdojnë të kërkojnë edhe rreth 60 qytetarë të tjerë për fatin e të cilve ende nuk dihet asgjë. Bajram Nali, i cili ende ka të zhdukur djalin e tij, po vazhdon të kërkojë drejtësi. Ai është i indinuar me faktin se askush nga kriminalët serb nuk është dënuar. Këto ditë kur i përkujtojmë, diqysh na shtohet dhimbje se që ne mungohet, si thash edhe në fillim, se njerëzit nuk po punojnë për mi gjetë çata që kanë për gjetë, nuk po punojnë për mi gjetë kriminalët që kanë kërkimin në Krushë. Më bën një krim i vogël për gjën, a 206 vrarë të Krushës, asnjë kriminal deri më sot nuk ka gjetë turp. Edhe përfaqësuesi i Krushës së Madhe Sejfulla Sejfullahu kërkoi nga institucionet që të bëjnë më shumë për fatin e të pagjeturve dhe që shteti të padi Serbin për krimet e kryera në këto vise. Po pyes drejtësinë, kryesisht drejtësinë ndërkombëtare, a nuk kanë mjaftuar këto krime që të ngritet padi deri më tani në Krushë të Madhe? Që 16 vite kërkojmë nga faktorin ndërkombëtar, sektori drejtësisë të bëjnë presion në Serbi për fatin e të pagjeturve. Asgjë. Me vite me radhë ju kemi ofruar tribunalit të Hagës dhe të hetuzve në tërkëmtar dëshmi e dëshmi për krime asgjë. Sejfullahu kritikoj Bashkimin Evropian që si pas ti po merët me krime të supozuara e nuk po merët me krime të dokumentuara. Andaj ne po grisi padin dhe shtetit sërb ku fillimisht kërkojmë nga Bashkimi Evropian që ta anuloj vendimin për zhvlokimin e pasuris miliarështë të familjes kriminale Milošević. Ato mjetë nuk është pasuria sa i familje, por është djersa jone të cilën e vodhën dhe plashkitën policia serbe dhe ushtria. Kërkojmë nga hetuesit e tribunalit, Unmikut e Oleksit, që të na kthejnë dëshmi të cilët na morën në Krushë, kince për padinë ndaj kriminaleve serb, por të cilët nuk i përdorën kurrë duke mos vepruar asnjëherë. Dhimbjen për krushianët e ndau sot edhe kryeparlamentari Kadri Veseli. Kryetari kuvendit në fjalën e tij tha se 26 marsi është një ditë e rëndë dhe e dhimbshme jo vetëm për Krushën, por për gjithë Kosovën. Të mendojmë çdo ditë për ta, për asetje që më bëjmë hapin tjetër për matë mire në vendit tonë, të kemi frënzim gata, të mos ndalim i kur deri në arritjen e idealit tyre, të mos ndalim kur deri në momentin kur dikush duhet përgjigjet për këto krimet e tyre, mos dalim, nuk do të ndalim në asnjë moment. Në këtë ditë u përkujtuan edhe të vrarët e fshatit Krushë e Vogël, ku forcat serbe vranë të gjithë burrat e fshatit.
Një kategori e luftës ish luftëtarët e UÇK-s para lajmërojnë protest me kërkesat e njëjta, publikimin e plot të listave të veteranëve të luftës dhe zbatimin e projekt ligjit për vlerat e luftës së UÇK-s. Ata do të mbledhen të hënën në sheshin Zahir Pajaziti për të stacionuar pastaj para objektit të qeverisë. Të revoltuar me zvarritjen e publikimit të këtyre listave, ata thonë se nuk do të mbajnë përgjegjësi për rrjedhën e protestës. Zvarritja publikimit të listave më pas edhe pakënaqësitë rreth atyre listave që u publikuan tregojnë për paqartësi rreth këtij procesi. Deri tani janë publikuar lista nga zona operative e Karadakut, Nerodimës, Llapit, Shalës e Pashtrikut. Statusi i dëshmorit kërkohet të njihet edhe të rënve në luftrat e tjera. Komisioni i familjeve të dëshmorve të kombit kundërshtojnë anashkalimin e dëshmorve të rënë gjatë viteve të 60-ta, 70-ta e edhe në periudat e mëhershme. Komisioni i familjeve të dëshmorëve të kombit kërkon nga Komisioni Qeveritar për verifikim që të njihet e drejta e statusit të dëshmorit të gjitha tyre që u ekzekutuan në Burgjet Jugoslave, ata që u vranë me atentat nga UDB-ja Jugoslave, ata që u vranë duke luftuar në Rrethim dhe ata që u vranë në për demonstrata, pra të gjitha tyre që u vranë nga forcat serbe, padaluar periudat kohore. Pas lufte, kjo kategorie dëshmorëve fare nuk është marrë parasysh, mirë po tash sigurisht që shpresojmë që të futet në këtë ligj, edhe pse janë anashkalu prap, me gjitha tona jemë të folë gjithen bazë të ligjit, të cilin vetë Komisioni Parlamentare e ka zgjell edhe ka miratu këtë ligj. Zhitia tha se do të kërkoj një takim edhe me Komisionin Qeveritar për verifikim për të shqyrtuar këtë çështje. Ne nuk e dim rrethonat e matytjeshme, ne e dim shka do të bojmë ne. Ne mendojmë që këta arsyeja është që këta duhet të futen në atë ligj, sikur të tjerë dëshmorë. Ndërsa Gani Morina, përfaqësues i familjeve të të vrarëve nga armata jugoslave, vuri në parëndësinë e ndriçimit të këtyre vrasjeve. Na befasojnë heshtja ose lojrat e akrobacionet e ish oficerëve të armatës jugoslave, dhe nga ky vend këtu po ju bëj thirrje publike që ish oficerët e armatës jugoslave që veten e quajnë shqiptar, të mbledhin forcat edhe nëse kanë gisht, nëse kanë dorë në vrasjen e tyre, të tregojnë se pse dhe kush i vrau ata. Komisioni i familjeve të dëshmorëve të kombit vlerëson se dëshmorët e anashkaluar e që kanë rënë para luftës çlirimtare të armatosur në Kosovë ishin para rendësit e ushtrisë lavdishme çlirimtare të Kosovës. Kolegu Njazie Jupi sjell një informacion nga Sindikata e Bashkuar e Arsimit Shkencës dhe Teknologjisë. Njazie? Po, ashtu, Sindikata e Bashkuar e Arsimit e Kosovës kërcënoi me grevë për shkak të mos pagesës 0.5% për çdo vit përvoje pune në arsim. Kjo sindikat në reagim të rresh vretin se ashtu siç është realiteti në shkollat fillore dhe të mesme të Kosovës, do të shpallet grevë në afat të pacaktuar. Sindikata thekson se nuk do të kenë as edhe një faj për humbje të orëve të mësimit. Në reagim, Sindikata e Arsimit rikujton se Ministri i Financave, Abdullah Hoti, kishte deklaruar se do të filloj pagesa 0.5% për çdo vit përvoje pune, por si që thuhet kjo pages nuk u përfshi në pagat e marsit të arsimtarve. Sindikata vënë dukjes gjatë gjithë këti muaj ka bërë 10 përpjekje për takime me qeveritarët e Kosovës, por nuk ka marrë asnjë përgjigje. Si pas Sindikatës Arsimit, heshtja qeverisë është tendencë që të krijohet te antarësia tyre imazhi se sindikata nuk po bën asgjë. Në reagim theksohet se qeveria do që sindikalistët të jenë të përçarë dhe pa forcën e unitetit, si shtuhet, nuk do të ketë kusht të bëjë zhurm në mbrojtje të drejtave të mësimdhënësve. Ja zitë falem dirit për këta informacion. Priashtohen nga puna pa paralajmërim kryetari sindikatës së pavarur të RTK-s Fadil Hoxha dhe nën kryetari i saj, njëherë është redaktor Arsim Halili. Redaktorët dhe disa gazetarë të RTK-s kanë protestuar kundër këtij vendimi të drejtorit të përgjithshëm të këtij mediumi. Sindikata e pavarur e RTK-s reagojnë nga i vendimit të drejtorit të përgjithshëm të RTK-s, Mentor Shalës, për përjashtimin e dy drejtuesve të kësaj sindikate, Fadil Hoxhës dhe Arsim Halilit, njëherë është redaktor në këtë medium publik. Sindikata vendimin e drejtorit Shala e quajti të pa drejt dhe të pa bazuar në fakte. Një vendim, dhe më thonë, ku e kuptojmë se jemi, dhe më thonë, të larguar nga vendi punës,
Po e lexoj vetëm këtë pjesën e parë shumë më thonë me rëndësi. Të punësuarit Fadil Hoxha dhe Arsim Halili shkëputet marrëdhënia e punës dhe i ndalohet hyrja në objektet e RTK-s për shkak se paraqet rrezik potencial për shkaktimin e dëmit serioz ndaj RTK-s. I punësuari obligohet që të dorëzojë të gjitha mjetet e punës dhe ID-në e punës në shërbimin administrativ. Ky vendim tregon se ky menaxhment drejtuesit RTK-s, realisht bordi RTK-s, menaxhmenti RTK-s janë në panikë të madhe, për shkak se ky vendim pikërisht mirret në ditën kur kuvendi i Kosovës i kthen syt nga institucioni publik, do të thonë i kthen syt ka RTK-ja. Ndërsa nën kryetari i sindikatës RTK-s Arsim Halili ju bëri thirrje partive politike të mos përdorin mekanizma për qëllimet e tyre, sepse ky është televizioni i shikuesve e jo i tyre. Na i bëjmë thirrje partive politike që mos të përdorin, domethënë, këtë çështje për qëllimet e veta, por i bëjmë thirrje që nëse dojnë ta kryjnë punën e vet, ta kryjnë në kuvendin e Kosovës dhe të marrin masa, të krijojnë një komision hetimor, edhe të ngrisin ato dyshime që ne i kemi ngritur të vërtetojnë dhe të kthejnë normalitetin në këtë medium publik. Konsideroj se ky është edhe një sulm ndaj fjalës së lirë, është sulm ndaj lirisë së asociimit dhe organizimit sindikal, që është e drejtë e garantuar mbas ligjit për organizimin sindikal dhe Kushtetutës së Republikës së Kosovës. Kjo mas nuk na bën më të dobët, por absolutisht na bën më të fort me luftu kauzën tonë drejtë, në drejtim të kthimit të normalitetit në mediumin publik. Ndërsa nën kryetarja e sindikatës të pavarur të RTK-s, Flora Durmishi, e quajti skandaloz një vendim të tillë. Ky vendim, në vërtetë, i menaxhmentit është skandaloz. Ky është kulmi, edhe pse ka muaj që ata kanë marrë vendime të tilla skandaloze. Sindikata e RTK-s paralajmëroi grevë nëse të përjashtuarit nga puna nuk i kthejnë në vendet e tyre të punës. Përgjendje në radiotelevizionin e Kosovës është debatuar sot edhe në kuvend dhe gjendja në këtë medium është cilësuar si alarmante. Deputetet e opozitës kanë propozuar shkarkimin e drejtorit dhe menaxhmentit të RTK-s për shkak të siçtuhet parregullsive të shumta. Deputetët kanë kërkuar të formohet një komision hetimor për RTK-n. Ata kanë reaguar edhe ndaj shkarkimit të kryetarit të sindikatës së RTK-s Fadil Hoxhës dhe në kryetarit të kësaj sindikate Arsim Halilit, të cilët i ka shkarkuar sot drejtori përgjithshëm i RTK-s Mentor Shala. Kryetaria grupit parlamentar të AK-s Donika Kadaj Bujupi këto largime nga puna i ka krahasuar me vendimet e regjimit të Miloševićit. Në këtë debat u diskutua edhe për çështjen e zgjidhjes së financimit të RTK-s. Ndërsa rreth 100 specializant kanë protestuar sot para Ministrisë së Shëndetësisë në shenjë pakënaqësie për mos pagesën e tyre që prej 10 muajsh kur ata janë në specializim. Njëri nga specializantët tha se tash e 10 muaj asnjëherë nuk janë paguar. Në këtë protestë mjekët specializant në shenjë pakënaqësie i hoqën mantelat e bardhë dhe i vendosën në dyert e Ministrisë së Shëndetësisë. Rreth 100 mjek specializant protestuan para Ministrisë së Shëndetësisë. Ata zgjodhën këtë mënyrë për të shprehur pakënaqësitë e tyre për shkak të mungesës së fondeve nga Ministria e Shëndetësisë për financimin e tyre. Kemi organizuar këtë protestë me qëllim të shprehjes së pakënaqësisë së mjekëve në specializim, të cilët që prej qershorit të vitit 2014 nuk janë duke u paguar nga asnjë institucion. Njëri nga protestuesit, mjeku specializant Leonard Muja, tha se tash 10 muaj asnjëherë nuk janë paguar. Ne jemi mjek specializim të vitit 2014, cilët kemi marrë specializimin që 10 muaj dhe nuk kemi marrë asë një cent nga Ministria Shëndetësisë. Ne një numër i caktuar i specializantëve, dhe më thonë, kemi filluar specializimin në kushtet, dhe më thonë, pa pagesë. Në këtë protest, mjekët specializant në shenjë pakënaqësie i hoqën mantelat e bardhë dhe i vendosën në dyert e Ministrisë së Shëndetësisë. Ata thanë se për të siguruar ekzistencën detyrohen të merren me punë të tjera. Mungesa e pagave faktikisht paraqet një problematikë shumë të madhe, sepse nuk i mundson, domethënë, një shkollim adekuat specializantit, që do të thotë se specializanti detyrohet të punojë në vendet edhe në punë dytësore, që faktikisht me majt faktikisht vetveten, me pas një të ardhmë materiale.
Nga ana tjetër, zyrtari për media në Ministrinë e Shëndetësisë, Luli Zemuka, përmes telefonit tha se Ministria e Shëndetësisë vitin e kaluar i ka ndarë fundet për specializim për disa kategori. Sipas tij, për mjekët specializant me performanca më të mira dhe nota më të larta, shpenzimet e tyre mbulohen nga Ministria e Shëndetësisë, ndërsa për kategoritë e tjera jo, pasi që shpenzimet e tyre duhet të kryejnë vendet në të cilat ata kanë vendosur të kryejnë specializimin. Mjekët specializant i dhanë kohë Ministrisë së Shëndetësisë deri më 2 prill, ndërsa nëse deri atëherë nuk plotësohen kërkesat e tyre, paralajmëruan protestë të re. Nxënësit e shkollës Zekria Regja të Gjakovës simuluan një fatkeqësi natyrore dhe mënyrën se si duhet mbrojtur në këtë rast. Ta ndjekim kronikën. Ky është ushtrim në shkollën Zekria Regja në Gjakovë. Një simulim i kryer nga nxënësit e kësaj shkolle në rastet e fatkeqësive. Përmes këtij ushtrimi në të cilin morën pjesë brigada e zjarfikësve, policia e Kosovës, kryqi i kush dhe shërbimi shëndetësor, dhënia e ndihmës së parë, transportimi i të lënduarve për trajtim të mëtim shëndetësor. Ky aktivitet u zhvillua me qëllim të vetëdijesimit të nxënësve për fatkeqësitë natyrore. Të shohim se sa janë gatishmëri edhe policia e Kosovës, edhe shërbimi i urgjencës mjekësore, edhe popullata në përgjithësi, arsimtarët e tjerë tjerë, që të takshim se çfarë niveli jemi edhe çka duhet matutje, domethënë, në çdo aspekt të ecim përpara. U tha se nxënësit duhet të jenë të përgatitur që ta shpëtojnë njëri tjetrin në rastet e rrezikut. Fëmijët i kemi më të përgatitur në rast të ndonjë fatkeqësie natyrore. Sa i radhe ka qenë në pyetje një ushtrim taktik edhe tregus për me ditë se si do të reagojnë fëmijët në rast të zjarrit. Edhe nxënësit u shprehen të kënaqur me këtë ushtrimore. Mas po na kena pa video, do me thonë që shkena pas na mundësin, që shme pas na do me thonë më mbrojt, një farë mënyrë më mbrojt për tërmetit. Ky projekt u mbështet nga kryqi i kuq, UNICEF, Ministria e Arsimit e subjekte të tjera. Një shkollë tjetër shpreh hallin e mungesës së sallës së edukatës fizike. Nxënësit e shkollës Shtefën Gjeqovi në Prishtinë, që shumë vite orën e edukatës fizike e mbajnë në një sallë të improvisuar që më herët ishte garazh. Nxënësit e shkollës së mesme Shtefën Gjeqovi në Prishtinë zhvillojnë orën e edukatës fizike në këtë sallë. E në fakt këtu thonë se nuk mund të quhet as sallë, pasi që më herët është përdorur si garazh. Njëra nga nxënësit e klasës së 10 në këtë shkollë, Florentina Ramadani, thotë se në këtë sallë nuk ka as pak kushte për orën e edukatës fizike. Kemi shumë problem, sidomos dimri, gjatë dimrit është shumë ftoft dhe disa gjoma janë thyer. Kemi një nxemje, po ne nuk mund të ngrohemi të gjithë atë. Profesoresha e edukatës fizike në këtë shkollë, Shqipe Kçiku, bëri apel komunarve që sa më shpejt të ndërmarrin ndonjë hap për zgjidhje. Kisha bu apel te komuna e Prishtinës që me ndërtu një sallë edukatës fizike. Se në çdo shkollë nuk ka shkollë, domethënë që nuk ka sallë edukatës fizike. Nuk domethënë që kjo shfrytëzohet vetëm prej nxënësve. Mundet jashtë orarit mësimit, më shfrytëzohet edhe prej klubeve tjera. Zëvendës drejtori i shkollës së mesme Shtefën Gjeqovi në Prishtinë, Mithat Bylykbashi, tha se është premtuar që në vitin e kaluar të nisin punët për sallën e re të edukatës fizike, por kjo nuk ka ndodhur. Kërkesat janë pranu, janë evidentu, mirë po të konkretizimi nuk ka ardhur akoma. Nëse mund t'ju them që kërkesa e fundit ka qenë me data 24/2013 me numër protokolli 2006. Ndërsa drejtoresha arsimit në komunën e Prishtinës, Sarbriena Gavci, tha se së shpejti do të fillojë ndërtimi i sallës së edukatës fizike në këtë shkollë. Gjendja është jo mirë dhe pikërisht për këtë ne kemi planifikuar që si vjet do të investohet në sallë të edukatës fizike. Projekti është i gatshëm, është bërë planifikimi edhe i buxhetit, domethënë janë planifikuar që si vjet 300.000 euro të investohen në dy sallat e edukatës fizike. Në shkollën e mesme Shtefën Gjeqovi në Prishtinë vijojnë mësimi 734 nxënës. Derisa komuna planifikon dhe premton investime në shkolla, 17 milion euro është shuma që ka akorduar Komisioni Evropian për përmirësimin e rrjetit të ujësjellësit në qytetin e Prishtinës. Krye qytetasit ankohen për oraret e gjata të reduktimit të ujit dhe për shtypjen e dobët. Implementimi i projektit për përmirësimin e gjendjes e ujësjellësit nuk do të përfshijë të gjitha rrjetet që bëjnë furnizimin me ujë të pishëm të qytetarëve të Prishtinës. Për këtë një pjesë e banorëve në lagjen Kodra e Diellit ankohen se nuk janë përfshirë në këtë projekt, edhe pse kanë vështirësi në furnizim të rregullt me ujë të pishëm. Andaj poshtë kanë bënë ndryshje atë ne këtu jo.
këtë ne këtë nuk ka bo kur gjoj, dhe nuk di pëse ne këtë bojnë, se ashtu ne më të... Ne vim faturat e lartë, atë maja shumë na vinë. Jemi një ndër lagjet me mas shumë të probleme me uqë që kemë, bregu i dilit. Kemi probleme dhe kemi pas gjithë, edhe para luftë edhe mas luftë. Kemi pas, të nditën s'kemi pas të ujë, edhe natën s'kemi pas furnizimi, s'u ka një mirë me ujë, është nalë. Në disa lagjet të kryeqytetit, po realizohet faza e dytë e rrjetit të ujësjellësit, financim ky i Komisionit Evropian. Ka filluar së ndërtuari rjeti primar, sekondar, terciar, vendosja kyqeve shtëpiake në përbanime individuale, si dhe vendosja e disa ujmatësve. Punimet kanë filluar vitin e kaluar dhe në kontratë është e paraparë që këto punimet përfundojnë brenda 420 dite, kështu që i bie të përfundojnë në fund të muajit maj. Ndërrimi i plotë i rjetit do të bëhet vetëm në lagjen Dodona, për shkak të amortizimit të madh, bën të ditur kompania e ujësjellësit, ndërsa në lagjet e tjera do të ketë vetëm ndërhyrje të pjesshme. Punimet për ndërrimin e rjetit të ujësjellësit dhe kanalizimin në lagjen Dodona, për shkak të punimeve teknike, do të përfundojnë në fund të muajit gusht. Momentalisht, kompania e ujësjellësit është duke zhvilluar ndërhyrje në lagjen Ulpiana dhe Aktash, duke shkaktuar mungesa të dukshme të furnizimit me ujë në këto lagje. Ministria e Tregtisë dhe Industrisë Hikmete Bajrami zotohet për përkraje të sektorit privat. Ajo tha se dialogu ndërmjet sektorit publik dhe sektorit privat duhet të vazhdoj edhe më tej, ndërsa Këshilli Kombëtar për Zhvillim Ekonomik duhet të shërbejë si platformë ku do të diskutohen të gjitha iniciativat që ndikojnë në zhvillimin ekonomik dhe në fuqizimin e sektorit privat në veçanti. Ky konkluzion doli nga tryeza e organizuar nga Oda Ekonomike Amerikane në Kosovë me Ministren e Tregtisë dhe Industrisë Hikmete Bajrami. Ministra Bajrami ftoi bizneset që haptazit të raportojnë rastet e korrupsionit në aktivitetet e prokurimit publik, kurdo që ata kanë argumente të besueshme. Plasim tani për biznesin bankar. Banka TEB ka zhvilluar sot akademinë e saj të dytë biznesore në Ferizaj. Para të pranishmëve, drejtuesit e kësaj banke kanë shpalosur një varg çështjesh me interes për afaristët e mbledhur, ndërsa ndër temat e diskutuara në këtë akademi ishte ndër të tjera edhe menaxhimi i bizneseve dhe ciklet e zhvillimit të tyre. Ariana Çako është në studio për zhvillimet në kulturë. Mirëmbrëma, Ariana. Mirëmbrëma, Nora. Një roman është promovuar sot në Institutin Arkeologjik të Kosovës, na thuaj për cilin roman bëhet fjalë. Po, është fjala për romanin Kriza e Arkivistit, Kronik Beogradase, e shkrimtarit Gjok Dabaj, ku në 153 faqet e këti romani, autori ka paraqitur jetën e arkivistit të Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Serbisë, të quajtur Stefan Jovanovic. Ky roman pra u promovua në Institutin Arkeologjik të Prishtinës, e me këtë rast, kritikët thanë se kjo vepër është pasqyra më e mirë e gjenocidit serb të ushtruar për vite të tëra mbi popullin shqiptar. Si pas shkrimtarit dhe kritikut Agim Vinca, romani Kriza Arkivistit Kronik Beogradase është një lloj autopsie letrare e gjenocidit që serbët kanë ushtruar mbi shqiptarët. Është një dëshmi rrënqese e krimeve të shtetit serb mbi shqiptarët në një periudhë më se 100 vjeçare. Për më tepër, kjo vepër mund të quhet një autopsi letrare e politikës gjenocidale serbe ndaj shqiptarëve si kom. Ndërsa studiuesi nga Tirana, Behar Gjoka, këtë roman e quajti vepër kujtes. Vlera më e madhe e këtij libri është se është një libër kujtes. Na kujton çfarë ka ndodhur me ne, çfarë ka ndodhur me shqiptarët, çfarë mund të ndodhë. Vite më parë, romani Kriza Arkivistit, Kronik Beogradase, ishte publikuar në gjuhën serbo-kroate. Një gjë të tillë, autori Gjok Dabaj thot se ka bërë me qëllim që ta njoftoj popullin serb lidhur me barbarizmat që ata kanë bërë. E kam shkruar këtë roman në gjuhën e tyre, pikrisht për këtë arsye, që të ndikoj edhe në vetëdijen e vetë pjestarve të kombit dhonuës. Në 153 faqe të romanit Kriza Arkivistit Kronik Beogradase, shkrimtari Gjok Dabaj ka paraqitur jetën e arkivistit të Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Serbisë, të quajtur Stefan Jovanovic. Nëpërmjet këtij personazhi, shkrimtari Dabaj ka paraqitur shpirtin dhe mendjen e prishur serbe, e cila është mbushur me mbledh dhe urrejtje të pakufishme ndaj shqiptarëve.
Pas kronikës që ndoqëm për Rita Orën dhe reperin tjetër shqiptuar, do flasim anden për sport. Cilat janë më trejat nga nuk mui me thonë këtë fjallë përfaqësuesja e Kosovës më mirë po them në Gjermani. Sot në stadiumin e skuadrës Eintracht Nordhorn, krerët e Federatës së Futbollit të Kosovës, bajtën një konferencë për media bashkë me drejtuesit e kësaj skuadre. Fillimisht drejtuesve të FFK-s, kryetarit Fadil Vokri, sekretarit Erol Saliu, përzgjedhësit të përfaqësuesës Albert Bunjaku dhe kapitenit Samir Ujkani, mirëseardhje ka dëshuar dhe Heinz Kalter, në kryetar dhe drejtor sportiv i këtij ekipi. Për informacionet rreth kësaj konference do të na informoj redaktori i sportit Agim Binaku, i cili gjendet së bashku me reprezentacionin e Kosovës. Në stadiumin Eintracht të qytetës Nordhorn që ndodhet në trekëndshin Bremen, Hanover dhe Holland, sot u bë një konferencë për media me çrast para gazetarëve u paraqiten drejtuesit e klubeve Nikoqir të organizimit, kryetari e sekretari i Federatës Vokri Saliu dhe përzgjedhësi Bunjaku dhe kapiteni Ujkani. Pala Gjermane, ku ishte i pranishëm edhe shefi organizimit të këtyre dy misoreve Burdenski, me ndihmësinë e tij Femi Kongjeli, thanë se kjo ndeshje përfaqësuese e Kosovës nuk e nderon vetëm komunitetin shqiptar, por edhe atë gjerman i cili ka shpreh interesimin për qenë pjesë e kësaj historie të futbollit Kosovës. Nën kryetari i klubit Eintracht Nordhorn tha se ky rajon ka nostalgji për lojtarin dhe trajnerin shumë vjeçar Shefqet Lajçi, i cili për ne mbetet si një nga kujtimet më të mira të klubit ton. Në anën tjetër, kreu i federatës edhe një herë falenderoi federatën e Gjermanës si dhe Nikoqirin, për cilin tha se pritja ka qenë ngrohtë, dëshmon misin e hershme cilin e ka trasuar një numër i madh i futbollistëve kosovar që luan nëpër klube të ndryshme. Gazetarët gjermanë dhanë komplimente për lojën e Kosovës me Eintrachtin dhe u interesuan për të ardhme në përfasuar sezon, duke theksuar se ajo tani porritet dhe është në rrugë të mbarë. Përzgjedhësi Bunjaku dhe kapiteni Ujkani premtuan lojë angazhim të madh kundër Verderit, duke cekur se kanë të bëjnë me një ekip të famshëm të futbollit të gjerman. Po ashtu thanë se këto dy takimi janë uvertyre ndeshjes së ardhshme të qershorit, kur Kosova do të përballet me një kombëtare të njohur pa e bërë me dije emrin e saj. Përfaqësuesja sot pasdite pati një stërvitje dhe u tha se të gjithë futbollistët janë mirë dhe mëmësi po e presin takimin e nesërm, i cili fillon prej orës 18:30 minuta, duke apeluar që të vinë sa më shumë shikues për të parë këtë brez i cili tani ka nisur rrugën evropiane dhe botërore. Nga Gjermania për Radio Televizionin 21, Agim Binaku. Në Kupën e Kosovës në futboll ka përfunduar edhe takimi tjetër i paraparë për ditën e sotme. Ekipi Zilanit shënoi fitoren ndaj Ferizajit me rezultat 2-0. Tani dihen edhe skuadrat që kanë siguruar pjesëmarrjen në fazën tjetër të Kupës së Kosovës, të cilat janë Trepça 89, Besa, Feronikelli, Istogu, Drenica, Drita, Lapi dhe Zilani. Sot Federata e Basketbollit të Kosovës dhe kompania Automita kanë nënshkruar marrëveshje bashkëpunimi sipas të cilës kjo kompani do të jetë partner zyrtar i FBK-s për transport. Kompania Automita i bashkohet listës së sponsorëve dhe partnerëve të FBK-s që ndihmojnë basketbollin kosovar në një nga periudhat e tij më të lavdishme. Sot në lokalet e kompanisë Automita, Federata e Basketbollit të Kosovës kanë nënshkruar marrëveshje bashkëpunimi me këtë kompani që do të jetë partner zyrtar i FBK-s për transport. Sipas kësaj marrëveshje, FBK-s jepet në shfrytëzim një automobil Renault Twingo për nevojat të stafit dhe zyrtarëve të FBK-s, kurse Automita parashihet të mbulojë edhe transportin dhe logjistikën në ngjarjen ndërkombëtare që organizon FBK-ja, turnet e basketbollit në ombrellën e FBK-s dhe transportin e mysafirëve që vizitojnë FBK-n. Përfaqësuesi i kompanisë Automita, Zgjim Mita, para gazetarëve ndër të tjera tha se për ne është kënaqësi e veçantë që të përkrahim punën e FBK-s pas pranimit të tyre në FIBA, kur nevoja për partner është më e madhe. Ne si kompania më e madhe vendore në autoindustri, e kemi vëzhgu punën e suksesshme që Federata në menaxhimin e zotrit Belegut po bën në zhvillimin dhe shtrirjen e basketbollit në tërë Kosovën. Prandaj kemi vendos me mbështet Federatën në rrugtimin e saj ndërkombëtar, sidomos tash pas pranimit në FIBA. Këtë po e bëjmë duke e dhuruar një veturë të re, modelin më të ri Renault Twingo, në shfrytëzim për Federatën për disa vite të ardhme. Mendoj që kjo do të ndihmoj dhe ja lehtësoj punën Federatës në rrugtimin e saj, themi, historik tash, masi përdorim si fjalë.
Në anën tjetër, kryetari i FBK-s Erold Belegu, pas zyrtarizimit të kësaj marrëveshjeje, pohoi se Automita ta shëndrohet në partner të rëndësishëm për ne. Automobili zyrtar i FBK-s Renault Twingo i gjeneratës së re do ta lehtësoj shumë punën tonë të përditshme, kurse roli i Automitës në ngjarje dhe turnej që ne organizojmë do të jetë shumë i rëndësishëm. Me marrëveshjen të cilën ne kemi Automita, po ashtu Automita do të mëton të merë për sipër edhe transportin e zyrtarëve VIP të tjerë të cilët do të vinë në Kosovë në vizitë të ndryshme federatës. Ne shpresojmë që gjave në anshme kur do të kemi domethënë edhe një solemnitet në rastin e pranimit në FIBA. Dhe mendoj që ky sponsorizim i parë i cili vjen pas pranimit tonë në FIB sigurisht do të ndikmojë në punën më të efektshme të federatës. Federata e basketbollit të Kosovës pritet që të organizojë një manifestim me rastin e pranimit në FIBA gjatë ditëve të ardhshme, ku presim edhe ardhin e zyrtarëve ndërkombëtar të basketbollit. Liga Ballkanike ka caktuar orarin e ndeshjeve gjysmëfinale. Me 31 mars do të zhvillohet ndeshja parë ku skuadra që na përfaqëson në këtë garë Peja do të luftojë në Bullgari të përballet me Rilskin. Ndërsa në takimin e dytë që zhvillohet me 1 prill, skuadra tjetër kosovare si Gal Prishtina do të pret skuadrën maqedone Kozhufin e Gjevgjelis. Këto çifte janë takuar edhe më herët në fazën e grupeve. Raundi i dytë i gjysmëfinaleve do të zhvillohet me 7 dhe me 8 prill. Ishte Sporti për ditarin e sotëm. Faleminderit. Meteorologët parashojnë që nesër mbi vendin tonë të mbaj moti ndryshueshëm, por kryesisht me rreshtje të shiut me intensitet të ndryshëm, të ndryshueshëm pra gjatë ditës. Temperatura maksimale do të shënoj në Gjakovë 13 gradë Celsius. Nesër në Prishti, para dite do të ketë shi, pas dite mjegull, temperatura maksimale 10, minimalja 7, të shtunën reshje shiu, të djelen po ashtu, por me një intensitet më të ullet, të hënën dhe të martën, mod i ndryshueshëm të hënën me shi dhe të martën me djelen. Në Shqipëri, temperaturat arrin atje deri në 15 gradë Celsius, ndërsa në Maqedoni parashihet të ketë reshje të shiu, temperatura maksimale do të shënoj 12 gradë Celsius. Ja edhe harta meteorologjike për vendet e tjera të rajonit dhe të Evropës. Që kjo magazina informative 21 Live News, faleminderit që na ndoqët natën e mirë.